ngri. Do thotë më ngri një peshë. Kupton? Po. Për shembull, je lève gzim dy li. E çoj gzimin prej shtratë. Kupton? A kur thu je me lève, në kupton që veprimin e ke kryer ti. Po do të thonë unë laha, ha? Pive. Unë zgjohem. Po unë zgjohem, fat. Ndërsa kjo lave është këtu, siç e Po. shihni. Pra kjo është lam. Se brose kemi thonë është miladhan, se kushe është mushtri, kuafe është mukrej, maquillé është molu. Mirë, tash të shohim. Regardez, je vais vous envoyer un lien. Ju dje ma i shkon mirë më hinë link këto, sepse qëtu më konë një grup gjithë se kështu më bjem i dërgu. Regardez, je vais vous envoyer le lien. Comme ça, vous rejoignez le groupe. Rejoignez-vous le groupe. Voilà, ce groupe-là que je viens de vous envoyer. Cliquez në qëtë link edhe hini në qëtë grup. Do të thotë këtu i dërgoj gjërë. Mirë. Ku në Skype? Jo, këty në treve e dërgova, inshallah. Por ju është në rregull. Mirë, tash do ta shohim. Këtu kemi disa folje vetvetore. Pra që duhet me i vënë në prezant, kohën e tashme. Të shohim, pra dhe këtu janë disa prej foljeve që nështë ta mos i kuptoni. Por e rëndësishme është t'i dini t'i përdorni. E qartë? Dhe kjo ka rëndësi. Përdorimi i tyre, si i përdorni këtu. Edhe nëse s'kuptohet, nënkupton qëllimi është tek folja. A e keni kuptuar zgjedhimin e saj. Pra n'oubliez pas les caractères accentués, pra mëse erani këtu. E jetë. Mirë. Ju klikoni djemën këtë link, bënë ushtrimin. Pra, vous faites l'exercice. Vous touchez, voilà, correction, cliquez ici. Kur klikoni këtu, ju jap përgjigjet e sakta. Po mos klikoni pa i boni herë. E qartë? Bonsoir. Ouais, bonsoir Lorraine. Ça va? Ouais, très bien. Ça fait, Bonsoir, professeur. Bonsoir, bienvenue. Merci. Merci. T'étais où, toi? Ku është Ça linki? fait un peu de temps déjà. A dërgove linkun Skype, profa? Po, ju dërgova një link. S'po e ha, professor. Nuk e hap linkun, ha? Jo. Mirë, vetëm pak. Prof, dërgon edhe neve në kësi në bre? Po, ju dërgoj edhe ju. Mirë, se ky është një link tjetër. Tani? Se në Skype po do të me instaluat farë. Klikoni këtu présent verbe pronominaux. Ta shuha, professor. Mirë, ju punoni aty dhe mi dërgoni vetëm screen. A mundet edhe në zoom këtu me hapa? Se kam provuar. Okay. Që përvojmë për të rrujmë qatë. Ka një qatë këto, shikoni në zoom. O a dërgova dhe në zoom. Okay. Lorenz, ti që nuk ishe? Ah, oui. On a appris les verbes pronominaux. Donc quelques verbes utiles. Pra disa folje që janë të rëndësishme. Këto folje pra veprimin e kryen personi vet. E qartë? Për shembull, kur themi je me lève, unë zgjohem. Ty të lève, ti zgjohesh. Pra duhet me vendos këtu, se nous nous levons, vous vous levez, il se lève. Lexo këtë? Mirë, lexo, Lorenz. Je me lève. Ouais. Je me lève. Tu te lèves. Tu te lèves. Oui, tu te lèves. Il, elle, on se lève.
Ouais. Nous sommes vont. Pas. Vous vous en levez. Levez. Vous vous levez. Vous vous levez. Il est se levant. Il, elle, Il, elle, se lève. se lève. Se lève. Très bien. Mirë, apo e kupton do të thotë formën që shbohen. Të njëjtat Po. folë për shembull, kjo fola këtu që e ki, se réveiller, mos gju, ose Oui. se laver. Kur do më thonë unë lahem ose pastrom, thu je me lave, tu te laves, il elle se lave, tu vois? Sigur, je m'appelle, tu t'appelles, hein? Oui. On Je me s'appelle. brosse. Voilà, je me brosse, tu te brosses. Oui. Tu te brosses les dents chaque matin? Ah oui. Tous les matins Voilà. et tous les soirs, je brosse. Je Les me dents. brosse. Je me Je brosse les dents. me brosse les dents. Mirë. Très bien. Mirë, disa prej foleve që i keni atë s'absente është më mungu, frëngjisht. S'envoler është më fluturu larg. Chamailler është, për shembull, me argumentu. Chamailler pour des résultats qui ne sont pas encore officiels. Pra më argumentu, më protestu në një formë. Se méprendre është më gabu. S'évader është më ik. Për shembull, nous, keni s'évader atë, prison. Ku është kjo profe, më fal? Që e dërgova në Skype. Në Skype. Po. Okej, të futem në Skype tani që Jo, vetëm linkun kliku për ta bërë detyrën që dërgova. Okej. Mirë, jeton me të parën i bëre kështu apo? Pasha zotin po, prof. Mirë, a i ke kuptu fjalit pak, a? Po, vetëm se më ndihmoi drejt të tregoj kjo që e ke lënë hapur duke foljet, se kisha probleme prapashtesa. Tamam, po. Shumë mirë. Po për këtë javë lash për të mençurit ishte kjo. Këtë fundit fakt se kuptova hiç. Atë në kë... Ty të shamaj. Shamaj është mu... Jo shamaj, gabime kisha, po këtu se nxjerr në screenshot, të 10-ën, gabime kam të 10-ën. Nuk e shoh të 10-ën. Gabime kam. Unë e bona bile s'më nxente për tekst atë. Se me prendre, më gabu. Unë e bona me prendront. E ki me vu tash, te vu. Vu Jo. do me ba. Vous me prendront e bona. E në të prapashtesë. Pse e E në zë faktikisht. E zë. Po nuk e... Me prenez. Do me bo me prenez. Vous me prenez. Apo. E kam nxitu këtë po. Sepse është me vu, a? Po. Mirë, ju tjerë ti shohim rezultatet? Profesor, unë e kryta. A dërgo screen. A me dërgu screen? Po. Okej. Në Skype, apo? Po. Mirë, tash shikoni si ka bërë jetoni. Pra nuk të bëjmë prapë bashkë. Pra shikoni si duhet të jenë të sakta. Pra këto të kaltërtat duhet të jenë të sakta. Je me retourne. Elodie se trouve. Nous nous évadons. Kemi shpëtuar, do të thotë kemi nga burgu përkundër që kishte gardian. Vous vous souciez pra trop de votre avenir. Ju brengosni shumë ose kujdesni shumë për të ardhmen tuaj. Tu t'absentes pra ti që mungon.
s'envolent, pra ik fluturen larg. Les oiseaux s'envolent. Fåglar veturen. Zogd fluturoin. Pour se poser sur le toit du bâtiment d'en face. Rapporte ren ne volhausen als een koelmin entre theses verbal. Je me méfie, Pratalem, de notre remplaçante. Saura-t-elle faire aussi bien que nous? Pratalem humain, Zeventusen toon. Pra adot mundet haya, asa dodi haya te bei, si je me berne. Nous nous souvenons, pra, qu'il faut la souvenir, pour que tu mais, et je n'ai que nous, pra, mais nous, hein, yeit. Pra, tu te chamailles pour des résultats qui ne sont pas encore officiels. Pra, tib, argumentando, si el discutim, para să mă dau rezultatet pra zyrtar. Vous me prenez, pra, il n'est pas en cause, il était avec moi tout ce temps. Pra, you gabani, pra, vous me prenez, është më gabu. Pra, nuk duhet të lidhet ky njeri me rastin ose me shkakun, ai ishte me mua gjithkohën. Pra, në këtë formë, e shihni, kemë përdorur këtë folje. Mirë. Për të përforcuar foljet pronominale, pra shihni, këtu kemi shtuar edhe negacionin e foljeve, pra la négation des verbes pronominaux, toujours au présent, hein? On parle du présent. La folie générale pour le coup, on tâchement. Très bien, je me promène. Je donne. Et donne plaque correction. Et. Non, promener, coucher. Il y a quelqu'un qui sait qu'est-ce que ça veut dire, je me promène? Profesor, Pas? është I swear. Shëtis. Et, po. Më shëtit, hein? Je ne me promène pas. Një promenadë që e bën një me dalë me ecë shkurtë. Pa, një promenadë, një ecë, një shëtitje e vogël. Okay. Mirë, francesht e përdorin edhe balade, pra ajo, po çka je me promène është si më thonë në shëtis, ecë shëtis. Mirë, këtu kemi tu ne te. Shën, tu te promènes, këtu kemi, këtu zëmjaru. Tu çka kemi këtu. Vetëm këtu mi mbajt mend, tani foljet janë sigur foljet e grupit parë. Pra, je me promène, tu te promènes, il, elle se promène. Në negacion, mundi me neglizhu njerë nëse është tepër, ta mësojmë vetëm formën afirmative. On apprend la négation après. Je me lève. Samir, lexo këtë. Je promener hier. Shaflëzimit. Samir, je t'écoute. Falë se kom çu mikrofonin e këta po lexojnë. Mirë. Je me promène. A Jo, promène. vetëm. Je me promène. Je me promène. Tu te promènes. Il se promène. Nous nous promenons. Vous vous promenez. Il se promène. Est-ce que tu te promènes tous les jours? Oui, Voilà, je me promène tous les jours. je me promène tous les jours. Mais Gzem, lexo këtë se lever. Je me levais. Je Tu me lève. te Hein, levais. je me lève. Je me lève. Tu te levais. Tu te lèves, njëjtë. Tu te lèves. Il se lève. Po. Nous nous levons, hein? Nous nous levons. Po. Levons. Vous vous levons. Ils se levant. Mirë. Këtu thot vous levez. Ouais. Vous levez edhe il, elle se lève. Kjo fola zgjuam, kjo fola shëtis.
Mir, alors j'ai deux questions pour chacun d'entre vous. Je ne connais pas les noms. Edwin, tu es là, toi? Oui, Voilà, très bien. Alors, à quelle heure tu te lèves, Edwin? je me lève 7 heures. Qu'est-ce que tu fais tout d'abord? Euh, je, je me, je me lève, je me lave, Voilà, très bien. je Je me m'habille, je m'habille. coiffe, habille, Voilà, je m'habille. je veux me broche le dent, si, Je me brosse les dents, très bien. broche le dent. À Je quelle heure tu te couches? Non, parce qu'on n'a pas trop de temps. À quelle heure tu te couches? couche, كاش تمشتري مفلايت. je couche 10 heures, 10 heures, 10 heures, au 22 22 heures, très bien. heures. Troisième, toi, à quelle heure tu te couches? Liège, je me couche. Je me couche 1h, À 11 heures. 23, ouais. 23 heures, très bien. À quelle heure tu te lèves? Je me lève 5 heures le matin. Je me lève à 5 heures À 5 heures le matin. du matin, très bien. Shkelzen, toi, à quelle heure tu te couches? Je me couche 23 heures. Ouais, 23h30, je me lève à 6 heures matin. à 6 heures le matin ou bien 6 heures Ouais. du matin. Menjis. Bien, très bien. Et donne, toi, à quelle heure tu dors? Je me donne à... Ja, t'as nog doet me van je me dors. Weet je, je dors. C'est nog je me Je dors, hein? Je dors. Je dors à 10 À quelle heure? heures. Voilà, 10 heures. À quelle heure tu te lèves? Je me lève à 5 heures du matin. Très bien. 5 heures du matin. Bien, toi? Euh, à quelle heure tu te couches? Je me couche à 6 heures. 6 heures? 6 heures du matin? 6 heures, non, Du soir? de soir. Ah, très Mais bien. pour 6 choix, heures. pas? Bon, ça estrias. Ouais. Je dirais à 10 heures. Hein. Non, la veille, non. Très bien. À quelle heure tu te lèves? Je me lève à 11 heures. Je me lève à 11 heures. Très bien. Est-ce que tu te prépares pour y aller au travail? Je me prépare Hmm. euh, Pour aller où? Pochouarkou. pour le café. Pour aller au café. Très Ouais, bien. le café, oui. Voilà, vite fait, Yétan, toi, à quelle heure tu te lèves et tu te couches? Et je me couche 2 heures après minuit et Ouais. je me lève, 2 heures après minuit. oui, et je me lève à 10 heures le matin. À 10 heures le matin. 10 heures du matin. Très bien. Fouad, toi, tu te couches tôt ou tard? Oui. Ouais. Je me couche 22 heures. À 22 heures.
Oui. À quelle heure tu te lèves? Tu te lèves tôt? Moi, je me lève à 6 heures du matin. Très bien. Le monde s'appartient à ceux qui se lèvent tôt, disait Victor Hugo. Bota ju takon atyre që zgjohen herët, thoshte Victor Hugo. Le monde s'appartient à ceux qui se lèvent tôt. Alors, très bien. Ai qesë që otëherët ka dy nafaka. Lorenz, toi, quelle heure tu te lèves? Besoj që rrana është e për Oui. dy në foto. Je me lève 7 heures du matin. 7 heures du matin, très bien. Regardez, on a quelques verbes. Donc, se dépêcher është folja mungut. Hein? A din që Oui, ngut e dikush? dépêcher shpejt ose Nxitim, a? Oui, nxita. Nxitim, do të thotë mungut, ha, munguti me nxitim, po, shumë mirë. Nxitaj, unë nxitoj. Pra dhe kjo është folja, pra je ne me dépêche pas ose je me dépêche. Nxitohem ose nuk nxitohem. Negacionin kush e mban mend mirë tash, kush jo do ta bëjmë sikur njësi të vetme, që të mos i përzime. Pra njerë të jetë kjo çështja thelbësore, ta mbani mend këtë. Disa prej foljeve prave vetore, sepse kur shkojmë kohën e kryer, pastaj duhet ta dini formën, për shembull, je me suis dépêché, tu t'es, për shembull, dépêché, etc. Mirë, je m'occupe. Më Je vonu, m'occupe. më vonu. Unë jam i zënë, Ja. i zënë. Qysh me thonë? Kjo, je m'occupe, do të thotë, si më thonë, s'occuper de quelque chose. E bëj unë apo diçka tjetër, më thënë. Po, do të thotë, I am busy with that, ose I do that Po, thing. bezë. Në zonën. Jo, për kujdesem, do të thotë nëse përkthejmë shif, do të ishte më mirë për kujdesem. Në qartë? Aha. Nëse thu je suis occupé, po kjo është folje vetvetore, e ka kuptimin për kujdesem. Voilà, c'est moi qui s'occupe. Keni një në herë, nësha? Se efte. Ose je m'occupe de ça. Po merrem unë me çit punë. Mirë, tash se coucher, e kemi mësu, se dépêcher, këto është mirë me mësu me zëdu. Tash do të kalojmë këto mirë, këto. Parën si. Të shohim. Cili nga jo do t'i mirë, do ta bëni këtë në fletore, pra duke i zgjedhuar foljet. Këtu pas këtë edhe në negacion, provani edhe në negacion. Edhe këtu i shënoni 5 fjali me këto folje. Pra me foljet vetvetore që i mësuam. E qartë? Mirë, po ja lë këtë kështu, do ta shihni të gjithë. A shihni gjithë kështu? Po. Po. Mirë, plotësoni të parën edhe të dytën i shënoni 5 fjali. Faites conjuguer les verbes au présent. Pra zgjedhoni foljet në kohën e tashme. Très facile. Krejt mirë provë veç edhe me ditë. Kanë me ditë gëzim? Tu dhe? Provo gëzim, provo. Se me juve i kemi mësu këtu, po i pas kita harru. Keni pauzu gjatë ju garat, për atë arsyeve se i keni harru. E sa faqe ke që kjo? Këtu jemi në ushtrimi, do të thotë nuk janë faqe, janë për internetit. Aha. Do të mësojmë kështu të gjitha çështjet derisa t'i kuptoni mirë. Prof, apo me shumë fletore me t'i qufat edhe. Se. Po, më mirë dan ashtu. Inshallah veproj. I ki dy të mira. Edhe i shënoni më kanë më gjatë. Që është po më... Diana, e ke kry Duolingon ti? Valla gëgja. Cili nivel je dal? Dem që mi ki qelë t'i krejt, atin tash veç... Në cili nivel je? Gati, tash te i dyshi që shpi bjen. Ja, po.
Ani shumë mirë, ka dalë ato kryese shumë një më. Shumë e mirë. Pështem në kompjuter këtu se s'po ka jeta asaj. Prof, apo veç për dytën me veta, shkon nu ne pa, a veç nu pa. Që po ta tregoj një shembull nalt për me mësu kjo. Nu në nu. Do të thonë ne i vendoset ne i vendoset para kësaj. A është nunu në devon pa këto. Diana, jeti shënu fletore ti? Po. Mirë. Kur të shënani, dërgam një kështu tisha. Unë do t'ja u bëj kështu, po ju duhet vetëm t'i dërgoni tisha sa ka vini një. Mirë, besoj që ky Zoom-i tash na ndal ky shumë herë, edhe do t'i korrigjojmë këtu bashkë.